Ti hundët do më thua shku e ke bërë? Po, hundën, se kam një histori shumë të lezetshme me Olti Cfurin për pjesën e hundës. Hundën e kam trashëguar nga mami, shqyrë zotit e ka marrë dhe goca, edhe vllai më ka. Edhe kur ishim lokal, do më thënë e shivja që diskutonim bashkë me Oltin dhe me Islin, edhe tha, atë hundën ta ka qarë, tha, 3.000 euro, tha, po, këtu e 15 para. Mu që i dhe në 3.000 euro si kam parë bashkë, ti më thua hundën, edhe ngeli ajo, 3.000 euro si kam parë, dhe ashtë, mos bërtit se që ditë e njerëzit. Po, njerëzit që ma prekin ose profesionistët e kuptojnë që së shte bërë. Kushtë, nuk është e bërë. Po, nuk kam kështë dëshira, që dipëse se kam frikë që humbi identitetin.